Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit Muhamet Rrumbullaku bëri bilancin e rasteve të krimeve zgjedhore gjatë fushatës elektorale, ku tha se janë evidentuar 54 raste të krimeve zgjedhore dhe se janë vënë në hetim 88 persona. Dhënia e shpërblimeve dhe premtimeve evidentuar 25 raste me 45 autor. Përdorimi i funksionit publik për vrimtari politike apo zgjedhore të denoncuara në strukturat e policisë shtetit, një rast me një autor. Korrupsion pasiv në zgjedhje. Janë evidentuar 20 raste me 25 autor. Kanosje apo dhunim ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje, 2 raste me 3 autor. Pendimi zgjedhës, 3 raste me 7 autor. Si dhe shkelje së drejtës së zgjedhjeve, 3 raste me 7 autor. Rrumbullaku theksoi se gjatë fushatës elektorale janë angazhuar në terren 5081 punonjës policie për mbarvajtjen e më shumë se 1471 aktiviteteve elektorale dhe deri të premten nuk është evidentuar ndonjë incident që ka cënuar persona të caktuar.